Kalon histori e histori. E patriot, jo patriot kallçuku, patriot me zemër. Ko të fusim në njëri, të fusim profesorin lot. Po di gjonë, ti e di. Ama veç mos a fut me njëtë me na bo si i fort dhe me na... Ja, më profesorin hosh, nuk bo si i fort. Shi se prano me nërë familje. Jo, profesori djali i urtë. E futa pa dashje bellin, rëp. Puç, asë sini, ja. Jo, belli ma shesh pare për shnetë dhe thashim të nejtë vetëm. Ti si se ha profesori live në rëtë? O sa i pa besi e po më profe. Unë për ne nuk futem ma, bandit se... Shehini direkt me Olsin e me Klevisin. O profe, po pse po kështu gjesësh mër hoxh? Nuk na dojnë, o na qeta ku të vish Shqipni me ropë shqipë dhe vish Shqipni me nërë familje. Ne e mërë pa të të telefonet futët, se... Anxha, anxha o na qeta. Nuk vi unë... Me nërë, me nërë familje, ku të dalë Shqipni me nërë familje, do rrim si pjidha sa me shari në më të në kambë, shari të rrethi si boba me nërë familje. Kur të therë Shqipëri, jo, jo, nuk, nuk vi dot në Shqipëri dhe me dash, vlla. Rop nuk vi dot. Nuk vi dot, je për momentin jo, veç marrë më qeftë. A, di cigare, po. Që që tu kam dhe do punë, je për momentin e plus kena dhe gjona tjera. 48 orë, vlla, se po i kalova 48, bi burgu në Shqipëri. Nuk jam për Shqipëri, vlla. O mën! Ti merre pak më Petritin në telefon që më çmene më vlla. Po më Shqipëri të bëjë si gajse e lavazhjerë dhe që janë onë në është. A po probleme rrë, dhe me bon lehje. Po e bëjnë mër pak që aty, ha? A është bon shumë keqe. Ta shoh pak krahasimin rrë me fis. Jo, jo, amanet, amanet, mos e fut. Amanet. Sa prana, ja, sa prana se më tutët, më tutët, më tutët rrë. Amanet, a të kam ba. Sa futa, sa futa, ja. Veç dhe sa më janë shoh, he pse e ka rrë të mota e ka mo burrni me Aronin, ja. Po s'ka burrni Aroni më në qeta. S'ka pikë burrni rrë më ta. Pasha besën e Zotit. Pikë burrni s'ka. Sa në burg. Kur e, po, e ka në burg. Okej, mos s'm ka thënë gjë. Amanet të respektoj tjetrin burg, vlla, mos e ngacmo tjetrin burg. Po se ka ngacmë, vlla, më ka thënë gjë s'ka burrni njëra, po s'tash të keqe. As e ngacmova, as s'm ka shaj. Si dal nga burgu ba ç'a dush me të. Po nga që e ke ru burrnin me Aronin, për shtë thash. A, në burg, vlla, tjetri, kur dali i bëjë sot dush me të. Me qenë dhe një legen burg, vlla, mos e ngacmo. Po fut na një gozahun pra me që u pa puna. Pavarësisht se për unë burg kam gjysmën e jetës, për mu nuk kanë pas mëshirë asnjë këta robt. Janë mënu me mishë, me shpirt, me, me, se unë e kam psikologjinë e fortë, Robt e motra, ta robt e motra, robt e motra, ta themi gjë, robt e motra më burr. As ty as mua, edhe do të tjerë që nuk na shkon me bë. Po bandit. Do të them s'kena ka shoj. Një gjë robt, një tim që ndërthon si gjë. Kur vlla nuk e, kur nuk kam lujt me kundërshtar me sene të barabarta vlla. Si në burg si jashta kur nuk kam pas kundërshtar që t'i kem gjanat e barabarta. Gjithmonë kam qenë unë to kundërshtari apo vlla. Unë me pas i kundërshtar, me pas a poshtë vlla, jap dorën me ngrejt. Unë gjithmonë që shtu kam pas kundërshtar, vlla. Të betohem për kryet asaj në. Unë të kuptoj që të thënë, për mu nuk kanë pas mëshirë. Po nuk kam më thënë veç i fjalë, Çdo fjalë që mi thoni shtu, veç e jeni burra mi thoni dhe kur takojmë përballë. E di pse s'jam mërzit, unë një vetën time, e di se dhe ku shkoj. Për nëse kam rrujt karin, rëp. Veç të thënë për ballë, keq të është... Qa këto mos me krasu vetëm me këto, duhet më shku më mirë të mëzallë, me gjithë një zallë ne ka ana jonë. Unë vlla kur nuk e gazmoj një që nuk është në metrat mia, nuk është kategorinë time, kur nuk kur vlla. Ke moment që më kanë bënë, vlla. E pa e ra ku në qaftë, unë i të punë time, të urujtë si dreshi. Sa do na qeta vetëm budalliqe do në vete. Sot legenat respektohen në brother, bë sa dush të motra. Rob shtëpi moje sa dush sa edhe në burrnin moje sa dush. Normal më po drejtë. Vetëm legena do respektohen njerëz të fej. Me nërë familje vetëm legena do respektohen e të pa ftyrë do mbështeten. O do vdesim me plumb n'ballë, o do vdes, o do vdesim ashtu siç e ka shkruar Zoti. Se edhe unë rob t'i kom respektu më në qeta ti e di shumë mirë. Po gabimi ka qenë imi s'jam tumër. Rob të motra unë shumë e kom respektu si ti. Si kemi bo më begjazi, s'ka lezet me t'i thënë natë për natë, je i vetmi që s'ma ke thënë gjithë fjalët tje që kur, je i vetmi rob. Këtë ma kanë thënë ka një, je i vetmi. Me rob shpije më në qeta, unë e respektoj djelësian ta më, nuk e di sa ke kuptue. Krejt, rob. Edhe shumë edhe shokë të kom respektuar. Edhe vazhdoj që... Pa vazhdoj se këtu eshe, edhe mu mu rrajnë shumë njerëzit, e ke po... Me djemë të mirë, djemë të mirë, vlla nuk të arrën kur, kur nuk të arrën djemë të mirë, vlla, një, sikur një më e flokut, të, të ndihmosh një moment, djemë të mirë s'të arrën gjithë jetën, vlla. Pa e lipsis mërzit, unë, po do flasim kur, e për të të kohë. Më e men. Një të jesh në një moment të vështirë, edhe do të shfaqet një nga ashtu që i ke se djem të mirë, sa është duhet, një fjalë të mirë, respekt duhet, se s'ka nevojë për asgjë tjetër, ta dish. Koha do flasi për secilin. Se unë kam debatu dhe jashtë TikTokut me njerëz. O i kam thënë pse s'më ngacmo mua jo. Se jo po e ba për famë. Po ja Ja ka famë me mu bandit, ja Kara muhabeti. Po kurrë nuk e ka thënë gjysë fjale. Le, pa i ka e para dy vjetë që bukur që muhabeti TikToku. Jo famë. Rob më na qeta me në familje. Po ti se për famë ka të. Rob po rob të rob të motra. Rob nuk e di jam, nuk e di jam ke am ke vënë re se tash i kom marrë tan parë nuk ma ka më për ta se i kom pas respektu më për para si Arolin, si e ke jo, tjetra mikun të si këta si këta legenda, të tonë me radhë. Para një 6 muajsh e vlla di çfarë bëj. E mbaj 3 ditë TikTokun e fshinja 3-4 javë nuk e përdor hiç. I kam respektuar ma kam marrë për dobësi. Tre ditë kam çfarë me bë. Dalin e zhujt me dal dalin e zhujt me kuna që shton jetë personale kur e nxan vari karin. Sa në puna ty. Po ta merr për dobësi vlla, si i pirin e nënës. S'bën vlla vlla. Unë ju kom thonë, vlla. Me sa shokë më thonë, Po, legena ti mua gjanë për dobësi, është që në mirë të bashkë, unë s'merr gjanë për dobësi kur rëp. E rëp shpje, pe di kur do të alan shit më të shim të këta, se s'do më shini më ftyrë. Kur të rëp vetëm kur t'i rraj herë shta si i kom që të halen së një rëp, e shta si më kanë shaj. O, mati, o, në ja të Po të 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 se na shmenër. A do ta kone se shumë e ke su sepin, a pëzare, ti e di se unë ta shi rracën, nuk kisha takor për mua. A dhe bandit, pa mush mirë. Mu s'kesha takor. Me mu s'kesha takor. Pa mush më luan, hajde. Me ka pesë luan, të japit loja. S'kom luan që dash, po mos të hajë kare, vesh, hajde, mush e shi. Mush e bandit. S'kom. Ngifë me qështë tash. S'kam punë çuna as me fol me Klevin, as me kurkan, kam punë të mia, kam hallë të mia. Lën mirë ata më në të zotit. Pjenë mirë në punë të vetë. Dy thot jeni çuna me vlerë. Normal o patet si na çuna me vlerë, sa është. Më rrofsh që këtë që këtë çuna në gang Shqipëri na respektoj. Kam ja shpërbly 50 fishin. Kush na mundu ndryshe ka për ta tregu kohë. Arë Bengila, Kush e bandit hajde, ka pet luanën. Ara bashkë të kam afër Bengilën. Përshëndetje Ben sa nga të pere të kanë panë. A bë mor për qep, mor që bë, që luanë, që të bën shaka. Ha bë zam, po se të kam shuar të motra s'hapet. Ore u blloku mu. Bandit ke katër shtëpia, po mos bën si. Po, s'kam qenë të mesh me ty, ropt. Kur luqë më dhe, mushë e bandit. El Padro, kush je ti El Padro? Ore, kam thy telefonin për djem, kanë humb këtë numër. Kush je ti El Padro? Respekte Ben Gils. Këtë kanë njoftë, të kam thonë. Ço bo mër? Kam kanë ngec mua aty. Allah, kur njoni, po loja s'hapet, s'la vje loja. Po e ço bo mër, valla? Fala Ben Gils, thot tjetër, prap. Fala paç. Kush janë apo se mund sa s'më lojnë shumë. Pa edhe mbesneri. A? Nuk është se më lojnë shumë apo. O Liam, ta shifsha racën, vlla. O pidh motre, respekte. Ta shi këtë fare fisin. Bando jam, e kam një prej mërturi jam, ta shifsha racën. Qa jam, prej mër bando jam, prej mërturi ta shifsha motrën. O ben djali të rujtë zoti, bosi je. Mos ta flliqi karin me Viktorin, mos më putni me përmend rëpshima. A ikim. A, vlla. O bando. A, bando. A, më çuna, ça bon? Ku je mër zotni? Mirë. A të bezdisëm, a të bezdisëm, a? E kena bezdes pak ndokën. Nuk Jo, shajmë no. banda, pa marak, po sot të nuk shajmë. Jo, më se Po, e ma di pa drejtë, se edhe me më shajt pa drejtë, prej kamere e kam shaj pa drejtë. Po normal Jo, si na ka banda. shajmë për kam, po si na nga se shajmë, po tham, s'kem se Po motu. bando. Ma ta, me ta dush më burra, më sham ka bando, të shaka, shakoj me vlla, i kujtoj se më ke shty ti murët. Të thët ka shty bando, thët të rrëtëm shaj ti mutët, për mu. O patriot, ca ke, ca ke i pjedhe ropsh, ka të shanë Coventry. Kush janë Coventry si ashtë Po pse si rrajnë ishta si, pse si rrajnë ishta si më shajnë më burr, barikar. Po janë të shim tonë, me gjë më bando, do të një gjë, Po kur i kani kam shajnë, ishte shia në mënyrë më çuna, barikar, se pjedhe ropsha janë, ishin për kur shajnë njerëz kështu. Kush janë Coventry ti shkojnë që tash në Coventry janë. Po no time, për patriot. A ka hina Po, ku qeta? marr? S'ka sa më Bande. fare. Po si mi, si mi kap shtë mi nokse të rënë të të shohën tastierë, si mi kap më dha, më janë shkull veshin, më atë herë. Kapën. Ha? Mos na hapni lojë, mos na hapni lojë, patriot, mos na hapni lojë. Qeta patriot, ku je patriot burri? Bando, po ç'a thotë, ç'a dukur me bando? Sa ndër për më tha. Për tin ta shoh pak Blerton Sadrin, t'ja shih.